Ashtu kam desh unë. Po shyqyr Zotit unë të miti me dha mirë. Po ca vëllezër këtu e di që i kanë mbjellë shumë mirë. Zoti i bekoftë. Bile i pjesë edhe ma mirë se sa ne. Po vallaj. Kush t'i ketë, t'i boj hizmet se vallahi do të pregatisësh i dënim të rëndë për veten tënde. Se për xhehenem, për xhenet nuk bëhet fjalë që e ke mbjellë, po inshallah me i boj hizmet se për Zotin llogaria ka për të qenë rreptë. Masane do të na hesë në dynjoja shumë keq. Shumë keq. Që aty varen 90%. Keqeja nona e keqeja baba. I pjesë, Zoti i bekoftë, i kanë bërë shumë shërbim, i kanë shetit jashtë shtetit të ku dy, unë nuk e di, i kam zili i pjesë. Zoti i bekoftë, inshallah. Po ja Rabi kështu ju qoftë edhe ju tjerë që i keni se i pjesë e madhe jona i kena përcjell, më nesër në varret. Po ja Rabi edhe ju i majshim me të mira, i paçin jetë gjatë, e inshallah të boni sebep që të fitoni në ju xhenet. Allahu na fal, na mëshiroftë gjithë.